me qenin tuaj të vogël. Çfarë? Po kjo që nga bosh, a e pas kanë hedhur. Po ku dreqin është? Po. E dija që do ta bënte këtë. Në pyllin e herët të tendur dhe të largët, shiko, brenda kufive të ti për pyllin kërko. Pylli i errët. Askush nuk futet në pyllin e errët. Dhe as nuk del. Një dëshirë të vetë me shprehje sa më të plot. Kjo hartë është Chelsea, prandaj mbaje fort. Sueltalo! Lëshoje ti! Një shkop? Çfarë ndodhe me shpatën tënde? E o qaqafe, kupton? I bënde gjërat shumë të thjeshta. Kisha nevoj për një sfid. Po, më duke shumë i sfiduar kur ishim atje. Nuk ka shanse që do të lë ta mbash hartën. E po, nuk ka shanse që unë të lë ty ta mbash hartën. Mund ta mbaj unë. Po si, pra. Gjithsesi si e ke hallin ti? Mos je gjë me bandën e Chihuahuave? Nuk e besoj këtë. Nuk të besoj ty. Nuk ka gjë fare. Për sa kohë që ti beson tek vetja jote. Çfa? Mos është gjë me të meta ky? Pa. Si të quhen? Mua më kanë thirrur me lloj emrash. Qen i keq, qen budalla. Hej ti atje. Diljash, lëshoje, hidhe. Mi madh, deri vogël, ftyrmi, kaganjoz, kupton kështu gjërash. Por unë nuk kam patur kur një emër që të më ngjiste vërtet, e dini? Që të më përkiste mua. Baroj? Edhe ti je? Puterbuta, Kotelia Puterbut. Wow, ky po që është një emër i bukur. Një emër i tillë ka melodi brenda. Kotelia Puterbut. Përpjekje mirë, mashtrim klasik. Nuk jam aqetrash sa kujton. Askush nuk është i mirë sot. Nuk të besoj. Asun, nuk mund i zjedh bes. Por, i besoj më shumë atij se sa ty. Ky udhëtim do t'jetë argëtues. Ky duhet jetë pylli i errët. Perdi! U shduk! U kthye! Ai, ke mjedo. Nuk ka asgjë për të shqetësuar. Do të hyjmë si një i vetëm. Gati? 1, 2, paste! Prit çfarë? Je akoma gjallë? Të shkojmë ta zbulojmë pra. Prit! Wow. Quhet pylli i errët, por pas ka shumë ngjyra. Sikur ta kisha bërë këtu festën e 16 dhjetorit. Ylli i dëshirës duhet të ndodhet diku këtu. Kotele, a mund ta shoh pak hartën të lutem? Jo. Seriozisht? Nuk do të më lësh ta mbaj as edhe 1 minutë? Jo, as për 1 sekond. Pra, Kotele, duhet të kesh besim tek unë. Prit, çfarë po ndodh me sytë e ti? Ato po zmadhohen! Kotele! Duhet t'i besosh ati, shikoja pak sy! Vërtet? Ata i quan të lezetshëm ti? Shikoj atë! Sytë e saj janë edhe më të mëdhenj se të tu. Bëj çfarë thot ajo machok. Për 1 minutë? Shumë e fryrë! Jo! Me putra? Hajde tani! Me kapele! Është e gjitha shumë e lezetshme! Ti hedhi me një sy hartës tani? Këtë hartë magjike duhet të ndiqni. Nga zemra tek shtegu i duhur do t'u udhëhiqeni. Mos jemi ne këta? Që duhet të kalojmë në për luginin e shkrumbuar, mbi vargmalin e varmiksit, në për shpellën e shpirtrave të humur. Vërtet? Më lërë të jetë.
dhimbjeve të pafundme, malet e mjerimit, humnera e vetëmisë së përjetshme, ka diçka që nuk shkon me këtë hartë. Ka një ndryshe dhe të tmerrshme për Cecilin. Duket sikur vetë pylli dëshiron që askush mos të shpreh një dëshirë. E po, unë nuk kam asnjë dëshirë. Por, a mund të provoj? E imja thot, do kalojmë në përshtegun plot me lule? Çfarë? Më pas lëvisim në rrjedhën e lumit shplodhës? Duket shumë argëtuese. Nuk është e drejtë. Pse ai ka dëshirat më të mira? Isini në fushat e zgjidhjeve të shpejta dhe të lehta dhe mbërritet tek ylli. Wow! Kjo është e mrekullueshme. Por jo, ky është mensioni juaj. Unë nuk dua të ndryj. Mbajeti hartën. Vërtet? Por mos më mashtro. Ose emri yt do të jetë Perro Muerto. Peqelepe. Prit, mos është? Po bie shiarish, kohat im. Ja ku po ju a them. Kur të na përmbushet dëshira, do të rregullohen që të gjitha gjërat për ne. A do të na bëj të pasur? Ai të pasur sa të bëjmë gjumë letargjik një vitin? Më të pasurit, Do bëhemi hajdutët më të zot. më të papare. E ke parasysh atë kostumi që vesh Jack Horneri? Po. Dua një si ai. Ashtu? Vetëm se unë e dua Leila. Dy fish me Leila.